Miq të televizionit Berati, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë emision, i cili është vendosur në fakt në një nga sallat e konferencave të Bashkisë së Beratit. Studio Plus do të ketë sot një fokus të veçantë. Do të flasim për personat me aftësi të kufizuar, do të flasim për projektin të drejtat e fëmijës dhe gjithepërfshirja e aftësisë së kufizuar. Dhe në këtë kuadër unë kam të ftuar një panel të zgjeruar, të cilën do doja ta falenderoja edhe në emrin tuaj, që është prezent në ekranin e televizionit Berati. Konkretisht kam të ftuar zonjën Narbis Ballhysa, koordinatore e projektit Fondacioni Shqiptar për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Zonjën Alma Kule, drejtore e qendrës rezidenciale Lira. Zonjën Mirela Buhuri, drejtore e drejtorisë rajonale të kujdesit social shtetëror. Zonjën Migena Bakiaj, psikologe pranë drejtorisë arsimore rajonale. Zonjën Brunilda Zonja, përfaqësuese e Bashkisë së Beratit, sektori personave me aftësi të kufizuar, zotin Piro Xheblati, përfaqësuesi i Bashkisë së Beratit, sektori i mbrojtjes së fëmijëve, dhe zonjën Sadete Miftari, drejtore e shërbimit social pranë Bashkisë së Beratit. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Sigurisht do të flasim për këtë projekt, për mbrojtjen e fëmijëve, sikundër është edhe titulli i projektit, është një temë mjaft sensibile, do të thosha, por konkretisht, cili është synimi kryesor i projektit të drejtat e fëmijës dhe përfshirja e aftësisë së kufizuar dhe bashkëpunimi me Bashkinë e Beratit? Zonja Narbis. Përshëndetje. Ky është një projekt i cili po zbatohet nga Fondacioni Shqiptar për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar në kuadër të projektit përfshirja e shoqërisë civile në mbrojtje të drejtave të fëmijëve në Shqipëri, i cili është një grant i mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe i zbatuar në Shqipëri nga Terre des Hommes dhe Save the Children. Fokus kryesor i këtij projekti ka qenë, do thoya që në fillim që është një projekt advokacie, nga vetë titulli të drejtat e fëmijës dhe gjithepërfshirja e aftësisë kufizuar, i cili synon mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuar përmes qasjes gjithepërfshirëse. Dy kanë qenë komponentët kryesor të këtij projekti për të ndikuar, të ndikojë në përfshirjen e çështjeve të drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuar në agjendën e politikave dhe të kuadrit ligjor në nivel qendror me fokus fëmijët me aftësi të kufizuar, por edhe kuadrit ligjor në përgjithësi. Dhe komponenti i dytë është të ndikojë përmes advokacisë në përfshirjen e çështjeve të fëmijëve me aftësi të kufizuar në agjendën e institucioneve në nivel lokal. Për këtë, projekti ka qenë i fokusuar në 4 qytete. Në Tiranë ne kemi bashkëpunuar shumë në nivel qendror, në kuadër të rekomandimeve që janë dhënë për përmirësim të kuadrit ligjor ekzistues, me qëllim përfshirje në të edhe të çështjeve të drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuar. Dhe unë do të thoja që një nga ndërhyrjet kryesore të projektit ka qenë ndikimi në kuadër të hartimit të ligjit për të drejtat dhe mbrojtjen e fëmijës, ku Fondacioni ofroi ekspertizën përmes këtij projekti për hartimin e një neni të veçantë për fëmijët me aftësi të kufizuar. Ndërkohë kemi bashkëpunuar me 3 bashki në kuadër të projektit, Bashkinë Berat, Durrës dhe Elbasan, në kuadër të marrëveshjeve të bashkëpunimit që kemi, dhe mund të them që ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer. Ne kemi punuar me specialistë jo vetëm të sektorëve të bashkisë, por edhe të institucioneve të tjera që kanë në fokus mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuar, organizatave, shoqërisë civile me fokus të drejtat e fëmijëve dhe prindër gjithashtu, duke rritur ndërgjegjësimin e tyre me qëllim që programet që ato zbatojnë të shikojnë edhe nga perspektiva e përfshirjes së çështjeve që prekin fëmijët me aftësi të kufizuar. Ky projekt ka rezultuar, le të themi, sukses në kuadër të ndërgjegjësimit në rritje, sepse ne kemi parë edhe iniciativa në kuadër të këtij projekti të ndërmarra në nivel lokal, edhe Berati ka një iniciativë të tij të dalë nga ky projekt që do dalë edhe gjatë këtij diskutimi, por edhe produkte të cilat
vlen më gjerë se sa 3 rajonet ku ne u mbështetëm. Është një raport vlerësimi për situatën e fëmijëve me aftësi të kufizuar që u realizua në kuadër të këtij projekti në këto 3 qytete, me ka dalë dhe me gjetje dhe rekomandime shumë të rëndësishme. Ne I bëm të njohur në një konferencë kombëtare, por që kanë vlerë edhe si rekomandime për më gjerë, për të qenë më përgjegjësuese. Dhe më vonë unë do të shpjegoj edhe një dokument I cili do të jetë me vlerë për këto 3 bashki në kuadër të perspektivës që ato do të shikojnë në të ardhmen programet e tyre në çfarë do lloj sektori për t'i pas përfshirëse edhe për fëmijët me aftësi të kufizuara. Gjatë fjalës suaj, zonja Narbis, ju folët për qasje gjithëpërfshirëse. Për çfarë konkretisht e keni fjalën? Çfarë është gjithëpërfshirja? Gjithepërfshirja është një koncept shumë I gjerë dhe nga vetë termi, por të fokusuar tek gjithëpërfshirja e fëmijëve me aftësi të kufizuar është që ata të jenë pjesë e çdo aktiviteti, e çdo programi, ndërkohë që strukturat shtetërore, vetë komuniteti të marrin përsipër heqjen e të gjitha barrierave që mund të ekzistojnë në mënyrë që ato të jenë një pjesë harmonike në kuadër të aktiviteteve, në kuadër të programeve të ndryshme për të përfituar njësoj si fëmijët e tjerë, pa pengesa, pa barriera dhe t'i sigurohet shërbimi në funksion të specifikave që këta fëmijë kanë. Duke qenë se jemi tek ju, zonja Narbis, po kuadri ligjor, çfarë thot në këtë drejtim? Unë prandaj citova që një ndërhyrje shumë e rëndësishme e projektit ishte edhe në kuadër të objektivit që ky projekt kishte, ndërhyrja në përpilimin e një neni të veçantë I cili u përfshi në ligjin që sot është I miratuar për të drejtat dhe mbrojtjen e fëmijës në Shqipëri. Është neni 32 I cili flet për fëmijët me aftësi të kufizuar. Ne ofruam ekspertizën tonë në momentin që ky ligj ishte draft për ta parë jo vetëm ligjin, po edhe këtë nen në kuadër të detyrimeve që përcakton konventa për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar, që fëmijët me aftësi të kufizuar të gëzojnë të gjitha të drejtat njësoj si fëmijët e tjerë, të shteti të ketë detyrimin që të ofroj të gjitha shërbimet dhe të mënjanoj barrierat për marrjen e këtyre shërbimeve, qofshin sociale, arsimore, shëndetësore, social-kulturore, të sigurohet akomodimi arsyeshëm për çdo fëmijë me aftësi të kufizuar, çka do thot heqjen e barrierave, por edhe krijimin e lehtësirave që fëmia të jetë në pjesë harmonike të gjitha aktiviteteve që duhet marrë pjesë apo shërbimeve që duhet I ofrohen, dhe nga ana tjetër një element që edhe konventa e përcakton shumë si të domosdoshëm është që fëmijët të jenë pjesë fëmijët dhe familjarët e tyre pjesë e vendimarrjeve dhe konsultimeve kur diskutohet dhe flitet për të drejtat e tyre. Kështu që unë do thoja që ligji në vetvete përmban një specifik shumë të rëndësishme për fëmijët me aftësi të kufizuar, ndërkohë ne kemi edhe konventat që tashmë janë të ratifikuara nga shteti shqiptar dhe domosdoshmërisht janë të zbatueshme në mënyrë direkte, si konventa për drejtat e personave me aftësi të kufizuar apo konventa për të drejtat e fëmijëve, dhe ndërkohë kemi në 2014 është miratuar dhe ligji për përfshirjen dhe aksesueshmërinë e personave me aftësi të kufizuar, kur jepen shumë specifikime edhe në lidhje me akomodimin arsyeshëm, me jetesën e pavarur, të cilët janë komponentë që prekin dhe fëmijët dhe të rinjt me aftësi të kufizuar. Le të themi që kuadri ligjor është, le të themi, I plotësuar dhe I plotësuar me standarde të mira. Ajo që ne gjithmonë diskutojmë në rrethet e specialistëve për çfarë do lloj fushë është zbatimi I kuadrit ligjor dhe buxhetimi I detyrimeve që njeh kuadri ligjor në rastin tonë për fëmijët me aftësi të kufizuar. Faleminderit zonja Ballysa, ju na bët një ekspoze të përgjithshme të projektit, ku konsiston dhe çfarë synon të arrijë ky projekt, por konkretisht në Bashkinë e Beratit, zoti Xheblati, çfarë ndodh, në çfarë programesh janë përfshirë fëmijët? Jo vetëm fëmijët, po edhe familjet e tyre. Drejtoria e Shërbimit Social
ka qenë nga partnerët kryesor në lidhje me hartimin e këtij projektit. Vetë në qëllimin e saj kryesor, Drejtoria e Shërbimit Social ka për qëllim të japi shërbime sa më cilësore për të gjitha kategoritë apo grupet në nevojë. Në shtyllat tona kryesore, ku ne trajtojmë, gjithashtu janë dhe personat me aftësi të kufizuar, por dhe fëmijët. Pra në drejtorisë tonë është ngritur mekanizmi njësisë në mbrojtjes së fëmijëve, që nga viti 2010, ku që në ato kohë ky mekanizëm funksionon më së miri dhe ka pasur suksesin e vet. Por me zbatimin e këtij projekti në Bashkinë Berat, na lind detyra dhe nevoja që të jemi një nga pikat kryesore të referimit lidhur dhe me përfshirjen dhe me gjithepërfshirjen e fëmijëve me aftësi të kufizuar nga mekanizmi njësisë mbrojtjes të fëmijëve. Pasi në vitet e kaluara, kryesisht njësia e mbrojtjes së fëmijëve është fokusuar tek të drejtat e fëmijëve, por nuk e ka pasur specifik fëmijët me aftësi të kufizuar. Ka pasur raste sporadike, mund të them që kanë qenë të pakta, ku në bashkëpunim me gjithë partnerët dhe specialistët që punojnë në fushën e mbrojtjes së drejtave të fëmijëve, kemi pasur efikasitet në zgjidhjen e këtyre problematikave. Por tani me zbatimin e këtij projektit dhe duke pasur në dorë një dokument me vlera, na lind nevoja që të jemi afër këtyre fëmijëve dhe të jemi pikë referimi me çdo institucion në mënyrë që këta fëmijë të marrin shërbimin e dur dhe të jenë gjithëpërfshirës në çdo aktivitet dhe në çdo institucion apo program që duhet të zbatohet. Le të vim konkretisht në Bashkinë e Beratit. A janë të përfshirë fëmijët me aftësi të kufizuar në projekte të ndryshme në bashki? Pyetja për përfaqësuesit e bashkisë, zonja Sadete, zonja Brunilda. Në territorin e bashkisë funksionojnë 2 qendra rezidenciale që kanë në qendrat e tyre që trajtojnë dhe u kryejnë shërbime cilësore fëmijëve me aftësi të kufizuar. Këto në qendrat e tyre japin shumë shërbime cilësore, si brenda qendrës, ashtu dhe jashtë qendrave të tyre, për integrimin e fëmijëve dhe për gjithëpërfshirjen e tyre, por konkretisht lidhur me këto zhvillime që ato marrin në këto qendra dhe jashtë tyre, do të flasin dhe përfaqësues të vetë qendrës. 2 qendrat të cilat përfshin fëmijët me aftësi të kufizuar janë qendra rezidenciale Unë jam si ju dhe qendra rezidenciale ditore Lira. Përveç 2 qendrave rezidenciale, ne kemi edhe një qendër ndërkulturore komunitare e cila kryen shërbime gjithëpërfshirëse të komunitetit. Në ndihmë të këtij komuniteti, në Drejtorinë e Shërbimit Social, janë në varësi të saj edhe zyrat e shërbimit social në njësitë administrative, ku ofrojnë shërbime për pagesat në lidhje me pagesat sociale të tyre. Në Bashkinë e Beratit, krahas këtyre, ne kemi në drejtorinë tonë, domethënë edhe specialisten që trajton personat me aftësi të kufizuar në lidhje me pagesën sociale të tyre, ku konkretisht Bruna do të flasi vetë më tej më gjerë. Krahas, domethënë, Drejtorisë së Shërbimit Social, vetë bashkia ka përfshirë në programet e saj fëmijët me aftësi të kufizuar, duke kriju dhe ka zbatuar lidhur me këta këndëlojrash përshtatur fëmijëve me aftësi të kufizuar në shkollat Mangalem, Uznov dhe në shkollën e muzikës Ajet Gjindole. Pra dhe kjo është një shërbim cilësor që u krijohet fëmijëve me aftësi të kufizuar. Krahas kësaj bashkia ka zbatuar ose ka treguar një kujdes të veçantë edhe për transportin e këtyre fëmijëve me aftësi të kufizuar, ku fugoni me cilën transportohen fëmijët në qendra është i përshtatshëm me të gjitha kushtet për këta fëmijë. Pra dhe me derë rezervë dhe me karoca,
që fëmijët jenë, do me thënë, të kenë kushte cilësore në transportimin e tyre në qendrat rezidenciale. Do me thënë, gjatë gjithë hapave që projekti bashkëpunoi me ne në Berat, doli si detyr edhe shtimin e shumë shërbimeve të tjera cilësore. Krahas shërbimeve të cilat janë arritur, del për detyr që akoma dhe më shumë mbetet për të bërë në drejtim të fëmijëve, për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuar. Por edhe ne si drejtori na del si detyr që të bashkëpunojmë më shumë me shoqërinë civile dhe me gjithë organizatat dhe institucionet për të ofruar më shumë shërbime cilësore ndaj këtij kontingjenti fëmijëve me aftësi të kufizuar. Por gjithashtu na del dhe detyrë për të bashkëpunuar më shumë me prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuar, të afërmit e tyre, me qëllim që dhe ata të sjellin fëmijët për të u integruar me këta fëmijë të tjerë dhe për të patur gjithepërfshirjen në komunitet, si dhe për të rritur integritetin e tyre social, por edhe për të ofruar shërbime sa më të mira cilësore. Faleminderit zonja Miftari, ju pa dashje ja kaluat Brunildës fjalën, kështu që Brunilda më konkretisht në Bashkinë e Beratit. Atëherë si pjesë e drejtorisë së shërbimit social, ne ofrojmë trajtimin me pagesën e ndihmës ekonomike për rreth 2150 persona të regjistruar me vendim të Komisionit Mjekësor të caktimit të aftësisë kufizuar. 350 prej tyre janë fëmijë të cilët marrin këtë pagesë. Deri diku kjo pagesë shkon për trajtimin me medikamente dhe terapi të ndryshme psikosociale që familja i kushton fëmijëve, por deri diku edhe për të ulur sadopak varfërinë familje me nivel të ulët ekonomik. Duke qenë se janë në kontakt të përditshëm me fëmijët dhe familjarët e tyre, lind domosdoshmërisht bashkëpunimi, nevoja për bashkëpunim me institucione të ndryshme, siç është Spitali Rajonal, Qendra e Shëndetit Mendor, me ndryshime në legjislacionin e aftësisë kufizuar së fundmi, janë lehtësuar goxha procedurat e daljes dhe pajisjes me vendim të Komisionit Mjekësor. Kjo do të thotë që burokracitë e pritjes në radhë tashmë janë shmangur. Spitali Rajonal dhe Shëndeti Mendor mua më nisin epikrizën përcjellëse dhe është detyra e administratorit ta përcjellë atë të bashkëpunojë me drejtorinë rajonale të shërbimit social shtetëror deri në marrjen e vendimit të ri të Komisionit të aftësisë kufizuar. Do të theksoja bashkëpunimin me drejtorinë e shëndetit publik. Pasi këtu lind diagnostikimi dhe depistimi i hershëm i fëmijëve dhe ndërhyrja në kohë për fëmijët me aftësi të kufizuar, duhet të ketë një lobim dhe një ndërgjegjësim më të madh nga Shëndeti Mendor për të ndërgjegjësuar prindrit që të kuptojnë që fëmijët e tyre janë si gjithë fëmijët e tjerë, kanë nevojë të drejta të barabarta me gjithë fëmijët e tjerë dhe kanë nevojë për gjithepërfshirje, për të cilën ne po flasim sot. Do të theksoja gjithashtu edhe programe të ndryshme sociale dhe kulturore. Si gjithë fëmijët e tjerë, edhe fëmijët me aftësi të kufizuar mund të kenë, por kanë patjetër talente në fusha të caktuara. Është detyrë e këtyre qendrave të evidentojnë, domethënë, këto talente dhe t'i drejtojnë në fusha të caktuara. Ne kemi raste shumë të mira në Bashkinë e Beratit, fëmijë me talente në muzikë, në pikturë, çka unë i njoh personalisht dhe janë goxha të talentuar. Do loboja shumë për që familjet e këtyre t'i çojnë fëmijët në qendra dhe të shikojnë se ku ata kanë prirje. Do të theksoj edhe trajtimet me terapi psikosociale. Ne kemi qendra në Berat që e ofrojnë në falas trajtimin me fizioterapi dhe logopedi. Kështu që është diçka e mirë, domethënë një risi në Bashkinë e Beratit. Faleminderit. Jemi duke folur për gjithepërfshirjen, por Migena, duke qenë se ju jeni psikologe pranë drejtorisë arsimore rajonale, të flasësh për gjithepërfshirjen e personave me aftësi të kufizuar është mjaft e rëndësishme. Por a ka konkretisht probleme, fenomene të cilat e pengojnë këtë gjithepërfshirje? Së pari përshëndetje, ju falenderoj për mundësinë. Të flasësh për gjithepërfshirjen është, themi, gjithmonë e domosdoshme, sidomos kur flasim për kontekstin arsimor. Gjithepërfshirja merr një kuptim, po themi, shumë të qëndësishëm këtu në këtë mjedis, sepse synohet që fëmijët të cilët
shpesh edhe për shkak të mentalitetit të familjeve janë mbajtur larg kontekstit social, larg mjediseve sociale, të vinë në shkolla, të jenë aty pjesë e proceseve dhe për ta të aplikohen planet individualizuara sipas specifikave të aftësisë kufizuar, do të thosha të aftësisë ndryshe, sepse ashtu si dhe Bruna e përmendi pak më parë, këta janë fëmijë cilët kanë nevojë që të zbulohet çfarë dinë të bëjnë më mirë dhe çfarë sigurisht mund të bëjnë ndryshe nga fëmijët e tjerë. Sistemi arsimor shqiptar ka në kontekstin dhe në synimin e tij për gjithë përfshirjen e fëmijëve me aftësi të kufizuar, krahas gjithë themi detyrave që ky sistem plotson. Legjislacioni në fuqi, ashtu si dhe Narbi se përmendi pak më parë, është i përshtatur dhe i plotësuar, sidomos tani me rekomandime dhe gjetjet, i plotësuar më së miri për të dhënë të drejtat dhe për plotësuar drejtat e fëmijëve me aftësi ndryshe në sistemin arsimor. Ligji për arsimin parauniversitar në Republikën e Shqipërisë parashikon që fëmijët me aftësi ndryshe të trajtohen me plane edukative të individualizuara, si dhe të kenë mundësinë e mbështetjes me mësues-ndihmës. Aktualisht, Drejtoria Arsimore Rajonale Berat ka në funksionin e vet, ka në funksionimin e saj ngritjen e komisionit të aftësisë kufizuar. Ky komision bën vlerësimin, është një komision me 5 antar, këtu ka punonjës social, ka psikolog, dhe ju jeni unë jam kryetare e këtij komisioni po? Dhe flas po themi me përgjegjësi plot në këtë drejtim. Ky komision me ligj duhet funksiononte që nga viti 2014. Është ngritur që nga viti 2014 dhe gradualisht ka identifikuar fëmijë me aftësi të kufizuar, të referuar këta nga komisionet e aftësisë kufizuar në shkolla. Kështu funksionon. Janë këto komisione të cilat nëpërmjet mësuesve depistojnë rastet e vështirësisë në të nxënë, jo vetëm të aftësisë kufizuar të dokumentuar, dhe këtu pak më vonë do ta raportoj edhe raportin dhe marrëdhënien institucionale me Njësinë e Mbrojtjes së Fëmijëve apo komisionin e personave me aftësi të kufizuar në bashki. Ky komision referon në darë gjitha rastet e identifikuara në shkolla dhe në darë vjen vlerësimi i psikologut dhe vjen dhe miratimi i prindit, sepse sigurisht marrëdhënia me prindin është një marrëdhënie shumë e rëndësishme e shkollës. Pa miratimin e prindit, shkolla nuk e referon rastin në komision. Sfidat që ne hasim dhe që çfarë duhet të përmirësojmë deri tani e tutje, sepse nëpërmjet projektit ne kemi arritur të identifikojmë pikat tona të dobta. Sigurisht ne kemi 10 mësues ndihmës që ofrojnë shërbimin në shkolla, por ngarkesa që ata kanë është e madhe dhe angazhimi i Drejtorisë Arsimore Rajonale në kuadër të projektit, por edhe në kuadër të sfidave që ne hasim dhe që i raportojmë her pas here pranë saj, ka marrë përsipër që prej muajit shtator të rekrutojmë mësues ndihmës, të cilët sigurisht do të jenë me arsimin përkatës. Ne kemi ngritur problemin e trajnimeve, edhe në kuadër të projektit, por edhe në kuadër të punës tonë të përditshme. Do të mundsohet edhe trajnimi i mësuesve, të cilët shpesh e shohin veten përballë sfidave që vijnë sigurisht për shkak të mungesës së kualifikimit. Aktualisht kemi mundur që të bëjmë disa trajnime si kualifikimi brendshëm. Njësia e shërbimit psikosocial në Dar Berat ka një plan të saj vjetor, njësi të cilin unë e drejtoj dhe që përsëri flas me kompetencë të plot për këtë gjë. Në kuadër të këtij plani vjetor ne kemi parashikuar dhe kualifikime të brendshme, por mendoj që kemi nevojë për instrumenta të certifikuar nga Ministria e Arsimit dhe nga specialistë të cilët specialistë aftësisë kufizuar, të cilët mund sjellin eksperjenca të perëndimit dhe mund sjellin eksperjenca të certifikuara për ne, sepse normalisht nëse do të mundim të ngrem gjithmonë instrumenta që do të jenë sipas vlerësimit ton personal apo kualifikimit ton në një fushë caktuar, këto duhen certifikuar dhe duhen licencuar në një farë mënyrë që të jenë sa më të përshtatshme për aftësinë e kufizuar. Në marrëdhënien ndërinstitucionale, më lejoni që të falenderoj përfaqësuesin e Njësisë Mbrojtjes së Fëmijëve, nëpërmjet të cilit ne kemi arritur të mundësojmë shërbim për fëmijët me aftësi të kufizuar. Më lejoni të falenderoj dhe drejtoreshën e Qendrës Lira, zonjën Alma,
me anë të cilës ne kemi mundësuar shërbime mbështetëse të fëmijëve të cilët frekuentojnë shkollën, por marrin dhe terapi specializuara në këtë qendër. Por çfarë mbetet? Mbetet që shërbimet të shtohen, sepse edhe terapistët që janë në qendër kanë mbi ngarkesë. Kjo sjell lodhje, sigurisht që ndonjëherë cënon edhe cilësinë e shërbimit. Edhe mësues ndihmësin e kemi, jo gjithmonë mund të jenë efektiv duke u dhënë shërbim fëmijëve të cilët mund ta duan një mësues ndihmës posaçërisht për ta. Pra, këto janë pikat ku ne çedojmë pak, por vullneti dhe dëshira nuk na mungon. Këtë më lejoni që ta them në emër të kolegëve të mi, ne kemi mësues ndihmës me shumë vullnet në punë, me shumë dëshirë për të punuar, por që sigurisht ka nevojë për t'u lehtësuar. Ne si komision kemi parashikuar normat e personalizuara për secilin fëmijë. Pra, sa orë në javë ka nevojë secili fëmijë të mbulohet me shërbimin mbështetës të mësuesve ndihmës, por kemi nevojë që të shtojmë sigurisht numrin e tyre. Jo vetëm kjo, kemi nevojë për infrastrukturë, kemi nevojë për materiale ndihmëse për mësuesit mbështetës dhe për mësuesit bazë, patjetër dhe për mësuesit bazë, sepse klasat burimore që parashikon ligji që ngrihen dhe që manualet e rekomanduara nga organizatat që i kemi edhe donatore të këtij projekti dhe që i falenderojmë, parashikojnë ngritjen e klasave burimore. Por na duhen projekte mbështetëse për këtë gjë. I kemi diskutuar dhe me përfaqësuesen e Fondacionit për Drejtat e Personave me Aftësi të Kufizuar me zonën e Narbis, që të kemi mundësi që më vonë të suportojmë shkollat dhe mësuesit ndihmës në punën e tyre. Dua të zgjatem pafund dhe ka shumë për të folur, por e di shumë mirë që minutazhi është i kufizuar dhe një falënderim për gjithë kolegët, një falënderim për përfaqësuesen e projektit dhe sigurisht dhe për ju për mundësinë që na keni dhënë. Faleminderit. Alma, si është implementuar projekti në Qendrën Lira dhe a kemi ndonjë model konkret për gjithepërfshirjen e fëmijëve me aftësi të kufizuar? Qendra Lira është një institucion në varësi të Bashkisë Berat, e cila funksionon që prej vitit 2007 si iniciativë e shoqatës zvicerane ASED, e cila është financuar nga kjo shoqatë dhe i është bërë dhurat Bashkisë Berat, që prej vitit 2007 vijon aktiviteti në një ambient të qytetit të Beratit. Tashmë Qendra Lira mund të themi që është unike në llojin e ofrimit të shërbimeve e cila e ofron, sepse është qendër rezidenciale, qendër ditore dhe atelje pune. Është një qendër multifunksionale, mund të themi, e cila ofron këto tre shërbime, ndërkohë që kemi qendra rezidenciale, kemi qendra ditore, por Qendra Lira ofron të treja shërbimet. Aty marrin shërbime 31 fëmijë, adoleshent dhe të rritur që vinë nga komuniteti Beratit, edhe nga rrethinat e Beratit, gjithashtu janë dhe 16 të rritur rezidencial të cilëve u ofrohet shërbim 24 orësh. Duke qenë se kjo qendër ka 10 vite si aktivitet, fëmijët aty kanë ardhur 8 vjeç dhe sot janë 18 vjeç. Dhe ne kemi menduar për vazhdimsinë e tyre. Çfarë do të bëhet, sepse erdhën fëmijë dhe tani janë adult. Për këtë, sërish me ndihmën e shoqatës zvicerane ASED, kemi ndërtuar atelje pune që tashmë të rinjt, që ishin fëmijë dhe janë të rritur, të integrohen në ateljet e punës, duke kaluar një pjesë të ditës në qendrën tonë. Atelja e fundit, e cila shërben edhe për komunitetin e Beratit, është atelja e kurosjes. Ndoshta në qytetin tonë, në Shqipëri, është pak e vështirë për t'u arrir, por ne mendojmë që le të hedhim hapat e para të funksionimit të kësaj ateljeje. Dhe ndoshta pas 10 vitesh kjo nuk do të jetë më një tabu apo një vështirësi që është sot, por do të jetë një akses dhe mundësi për të rinj me nevojat veçanta pranë qendrës tonë. Funksionimi i kësaj ateljeje bën të mundur bizneseve të Beratit, duke qenë edhe në këtë panel unë i bëj thirrje të gjithë bizneseve, restoranteve, të cilët kanë mundësi për të, ndoshta nga fluksi i madh i punës, të sjellin mbulesat e tavolinave, të sjellin çarçafet e hoteleve pranë Qendrës Lira dhe ne me vërtet që i ofrojmë një shërbim të specializuar dhe cilësor për këtë lavanteri, sepse të rinjtë që ndodhen aty kanë kapacitete. Dhe ne jemi ata që duhet i zhvillojmë dhe të stimulojmë këto kapacitete. Nëse ne nuk bëjmë maksimumin të gjithë bashkë, të gjithë aktorët kryesor, atëherë do të jetë shumë e vështirë pastaj integrimi për ta. Në lidhje me qendrën ditore, janë 31 fëmijë, adoleshent dhe të rritur që frekuentojnë çdo ditë qendrën ditore. Bashkia Berat ka mundësuar furgonin, i cili, siç e përmendi edhe drejtoresha e shërbimit social pranë Bashkisë Berat,
është i përshtatshëm për personat me nevoja të veçanta. Ky furgon bën të mundur transportimin e fëmijëve, i merr në mëngjes, ofrohet shërbimi nga ora 8 deri në orën 1, ofrohet gjithashtu dhe një vakt dreke, shërbimi është falas, e kemi specifikuar dhe në panelet të tjera dhe në intervista të ndryshme. Kategoria e fëmijëve është e ndryshme, përveç këtij ofrimit të shërbimet, në qendrën ditore ofrohen dhe terapi të ndryshme. Aty ka një ekip të specializuar, ku përfshihen fizioterapist, logopedist, terapi zhvillimi, të cilët punojnë me fëmijë me orare të përcaktuara sipas nevojave të komunitetit. Ne kemi pas goxha integrim, sepse qendra ditore ka nisë me 15 fëmijë. Sot ka arritur numri 31, kapacitetet janë të pamjaftueshme, madje 31 është maksimumi, por përpiqemi që të përgjigjemi të gjitha nevojave të qytetarëve. Megjithatë, në kuadër të këtij projekti, ne kemi vënë re që shumë prindër gjatë diskutimeve të ndryshme kanë lindur nevojën e trajnimeve të ndryshme, kanë parë si të nevojshme që këto shërbime të shtohen, sepse ne jemi drejt përmirësimit, po përmirësimi nuk ka fund. Prandaj duhet jemi të gjithë së bashku për të lobuar fort në mënyrë që ky integrim të shkojë edhe më tej. Në lidhje me trajnimin e prindërve, unë do t'jap angazhimin tim maksimal lidhur me projektin zviceran ASET, të cilët na kanë mbështetur dhe vazhdojnë të na mbështesin për të ndërtuar një qendër integrimi në qytetin e Beratit. Kjo do të jetë e para qendër në Shqipëri, sepse tashmë nuk ka. Synimi i kësaj qendre do të jetë trajnim për nënat që kanë fëmijë me nevoja të veçanta, sepse është shumë e domosdoshme që nëna të jetë e trajnuar gjatë kohës që specialisti punon paradite, nëna punon pjesën e mbasdites. Dhe të nesërmen fëmia progreson, nuk ka regres, nuk e rimer nga e para, dhe është shumë e domosdoshme. Gjithashtu, në këtë projekt që unë kam shumë dëshirë ta finalizojmë ata, do të përfshijmë edhe trajnimin e mësuesve mbështetëse që punojnë në shkollat e zakonshme, siç e përmendi edhe zonja Migena, në mënyrë që ne të kemi një koordinim të punës. Duke patur një koordinim të punës, ecuria e zhvillimit do të jetë direkt tek fëmia. Dhe më pas do të jenë dhe terapitë individuale, që do të ketë 6-7 terapi, që fëmia gjatë paradites kalon ditën në shkollën e zakonshme dhe pas ditës është integruar të kalojë të gjitha terapitë. Është shumë e rëndësishme, deri tani me mbështetjen e Bashkisë Berat ne kemi bërë maksimumin. Do përpiqemi të vijojmë edhe në vazhdimsi për projekte dhe idera të ndryshme, specialist në fushën e aftësisë kufizuar në qytetin e Beratit ka mjaft. Ne kemi ndërtuar ekipe, bashkëpunojmë midis nesh. Gjithepërfshirja me të cilën ne jemi mbledhur këtë panel është një term shumë i gjatë, siç edhe e përmendën dhe i gjerë, siç edhe përmendën edhe kolegët. Na duhet shumë punë. Punë edhe kurajo për të bërë më të mirën. Faleminderit. Po zonja Sadete? Programet e ardhshme të bashkisë do t'i kemi komponent të gjithë përfshirjes së fëmijëve me aftësitë kufizuar. Kjo edhe në kampin veror, i cili do të hapet në pranë qendrës komunitare të Bashkisë Berat. Krahas këtyre, edhe këndët e lojnave, të cilat janë hapur në këto shkolla të cilat cituam pak më sipër, do të jenë gjithëpërfshirëse gjatë stinës së verës, edhe për të gjithë fëmijët e tjerë. Po, ndërkohë, zonja Mirela, si vjen ky projekt pranë drejtorisë që ju përfaqësoni? Shumë faleminderit për ftesën, edhe shumë kënaqësi të gjendemi bashkë dhe të flasim në fakt për një temë delikate siç është për fëmijët, ku përveç sepse ne jemi dhe prindër, edhe bashkë me të qenurit punonjës në këtë sektor, mbi gjitha jemi prindër dhe tema e fëmijëve, sidomos e fëmijëve me aftësi të kufizuar është delikate, ka dhe dhimbsurinë e nënës brenda. Të jemi sinqert që në hartimin e projektit, Narbis është prezantuar me institucionet tona dhe si thua ka bërë një vlerësim të situatës para se ta shkruante projektin. Edhe kjo mendoj ka qenë dhe suksesi i projektit që ka implementuar Narbis në Bashkinë e Beratit. Sepse kishte parasysh terenin konkret. Sepse pikërisht pa ku janë problemet dhe pastaj mbi bazë të problemeve dhe mbi bazë të situatës që u pa, ngriti projektin dhe ngriti gjithë objektivat, aktivitetet dhe si të thuash ne ishim i prisnim rezultatet pozitive të projektit që u implementua në Bashkinë e Beratit.
Të gjitha aktorët që janë këtu, absolutisht ne jemi një ekip që punojmë në sektorin social, edhe pas tyre janë dhe shumë persona tjerë që janë të përfshirë në këtë sektor, por vlen të theksoj ato çka projekti na nxiti, që ne të mendojmë ndryshe për këtë kategori. E them shpesh në për takimet ku jemi me fëmijët që fëmijët nuk janë problemi, fëmijët janë zgjidhja kur duhet filloj, pra prej cilës duhet filloj zgjidhja për familjen që ka një fëmijë me aftësi të kufizuar. Në takimet që kemi bërë në kuadër të projektit me Narbisin, ku ishin takime me prindrit, takime me specialistë të fushave të ndryshme, u vure një mungesë informacioni që prindrit kanë jo vetëm për pjesën e legjislacionit, sepse me thënë drejtën legjislacioni aftësisë kufizuar ka ardhur gjithmonë duke u përmirësuar, pjesë të cilës janë dhe fëmijët përfitues, ka ardhur gjithmonë i përmirësuar, dhe sot që ne po flasim në drejtorinë rajonale zhvillohet komisioni pra mbledhja e KMCA-pit, ku përfituesit që prej muajit shkurt nuk paraqiten më në komisionet, pra ajo që përmendi specialistja Bruna, ndryshe nga më parë ku persona me aftësi të kufizuar sorollateshin në për institucione të ndryshme, spital, mjeku familjes, përmirësimi i legjislacionit bëri që të shmangi gjithë këto barjera dhe që përfituesit ketë vetëm kontaktin me mjekun specialist dhe pastaj gjithë procedura bëhet nëpërmjet institucioneve, vendimi merret mbi bazë të dosjes dhe ekzaminimeve që ajo ka. Pra, e gjithë legjislacioni është përmirësuar. Por meqense jemi ke projektet e dua që këtu të fokusohemi më shumë. U pa që prindrit nuk e kishin këtë informacion, ose e kishin një informacion të sunguar. Vinte për mungesë të informacionit nga institucionet tona, po mund ta pranojmë edhe ndoshta edhe ne në rutinën tonë të përditshme përpiqemi të zbatojmë ligjin edhe pa dashje e marrim si të mirëqen që prindi i fëmijës e di informacionin. Nisur nga ky, ne si drejtori rajonale propozuam, që është një gjetje apo jo Narbis edhe nga projekti, propozuam që brenda drejtorisë rajonale të ekzistojë bordi i prindërve për persona me aftësi të kufizuar, po jo vetëm për ta, sepse ishte një nxitje që edhe për kategori të tjera, ky bord brenda drejtorisë rajonale duhet funksiononte, si një mekanizëm monitorues të shërbimeve në për institucionet vendore. Ne kemi kompetencë ligjore të ushtrojmë kontrole në për njësitë administrative të qarkut, por ky do të ishte si një mekanizëm lidhës midis bashkive dhe drejtorisë rajonale. Dhe pikërisht nga ky projekt, po dhe nga kontaktet, edhe atë çka tha drejtoresha Alma pak më përpara, që ka një pengesë të fëmijëve që ndodhen në qendra, kundrejt shërbimeve që ata marrin, shërbimeve shëndetësore, sepse mjekët e Spitalit Beratit janë njerëz shumë të mirë, po ndoshta fokusohen në pjesën mjekësore, ndërkohë është dhe pjesa administrative. Kështu që po pjesë e projektit doli që ne të hartonim një akt marrëveshje me spitalin në mënyrë që kjo lloj barriere të mos ekzistojë, që kundrejt marrëveshjes së përbashkët të drejtorisë rajonale dhe të dy qendrave që ne i kemi në Bashkinë e Beratit, të lehtësojnë këtë procedurë. Pra për gjithë ekzaminimet që ata kanë çdo 6 muaj, çdo 3 muaj, sepse ndjekja e vazhdueshme e shëndetit të fëmijëve absolutisht ndikon edhe në përmirësimin e shërbimeve apo të reintegrimit të tyre. E gjej me vend të përmend që Berati si bashki është me fat që ka 2 qendra të zhvillimit të aftësisë kufizuar. Është qendra Unë jam si ju, edhe qendra Lira. Qendra Unë jam si ju është me një varësi të dyfisht nga bashkia dhe nga ministria, nga shërbimi social shtetëror, por edhe qendra Lira. E them pa përtej modestis, në ato qendra punojnë stafe të specializuara, janë qendra që u ndryshon pamja çdo ditë dhe kjo është dhe arsyeja pse këto qendra janë model, pse këto qendra janë pararoj, pse këto qendra vinë dhe përmirësojnë shërbimet e tyre dhe pse këto kanë rritur besueshmërinë ndaj donatorëve apo programeve, sepse dhe ajo çka Narbis solli është një besueshmëri, unë do ta lexoja si një besueshmëri që fondacioni ka ndaj Bashkisë së Beratit dhe ndaj qendrave që operojnë në këtë qytet. Me fondacionin ne kemi bashkëpunuar hershëm si drejtori rajonale në gjithë aplikimet për kariget me rota, që gjithashtu janë shumë të rëndësishme
personat me aftësi të kufizuar, edhe këtu mungon informacioni, ka familje që i blejnë karocat, por realisht ato dhurohen falas nga fondacioni. Mjafton të aplikojnë pranë zyrës së bashkisë apo pranë drejtorisë rajonale dhe ne kemi punonjësin e specializuar për të bërë gjithë matje dhe gjithë procedurën dhe kjo karige me rota dhurohet falas. Ky projekt që po të thuash ka shkuar në drejt përfundimit, u përmend nga gjithë kolegët që është një mekanizëm, realisht është një mekanizëm ndihmës që na kuptoi edhe ne si institucione ku jemi jo me bashkëpunimin midis njëri tjetrit, sepse ne bashkëpunimin absolutisht e kemi shumë të mirë, por me bashkëpunimin me prindrit, u përmend që ne mund të punojmë shumë pranë institucioneve tona, po varet se çfarë ndodh përtej derës së institucionit. Sepse shkuarja në banesë bën regres dhe ne nuk duam këtë. U përmend shumë integrimi, sipas ligjit të aftësisë kufizuar apo të qendra rezidenciale, aty qëndrojnë deri në moshën 21. Çfarë do të ndodhi më pas me këta? Edhe dy nismat, pra nismat e dy qendrave, qoftë të drejtoreshës Almës, qoftë të drejtoreshës Aldës, janë absolutisht për të përshëndetur, sepse po mendohet avangard, po mendohet çfarë do të ndodhi kur ai të jetë 18. Dhe ateljet e kopshteve, dje, për shembull kemi parë fëmijët që mblidhnin perimet në oborin e tyre, ateljet e hekurosjes, ateljet e pikturave të ndryshme, ateljet e kartolinave, pra 2017 të dyja qendran kanë shitur një numër rekord kartolinash, edhe i kanë përkthyer në buxhete për të plotësuar nevojat e institucioneve. Pra, unë jam besim plot që ky projekt që Narbi solli, absolutisht që do të ketë një reflektim shumë më të madh, jo vetëm midis nesh, po dhe të prindërve të aftësisë kufizuar, edhe pse jo që të jetë një indicje për vazhdimsi, sepse gjithmonë mekanizmat, dokumentat shikohen si mekanizma për të sjellë projekte të tjera dhe ajo që ne të gjithë synojmë është përmirësimi i shërbimeve ndaj persona me aftësi të kufizuar, meqense jemi për këtë temë, në mbrojtje të drejtave të fëmijëve. Gjithepërfshirja është një koncept i gjerë, do ta përkufizoja, është aksesi barabartë i persona me aftësi të kufizuar në të gjitha shërbimet. Është një drejtë. Është një drejtë të shkollohet, është një drejtë të marrë një informacion. Personalisht e kam mirëpritur që specialistja e pakut të bashkisë ndodhet në katin e parë të kësaj godine. Atje ku ishte në kat 2, kat 3 ishte shumë vështirë për personat të ngjiteshin. Po aty ata kanë aksesin, kanë rampën për të ardhur, marrin shërbime të shpejt. Në fundit janë elemente të vogla, që në duken sikur, por janë elemente të vogla që i shërben dhe është një e drejtë e fëmijës për ta patur. Faleminderit. Shumë faleminderit. Zonja Narbis, do doja që këtë bisedë ta mbyllim aty ku e nisëm me ju. Jo vetëm si drejtuese e këtij projekti, por edhe si e ftuar e veçantë në këtë emision. Atëherë, çfarë mendoni se do të ngelet nga ky projekt në të ardhmen, në vazhdimsim? Ky projekt pati këto rezultate të cilat neve sapo i diskutuam, por ajo çka do të lërë si gjurmë në të 3 bashkitë në të cilat u implementua, është një instrument për gjithepërfshirjen. Është një dokument orientues, udhëzues, që projekti do ta ofrojë për të 3 bashkitë, por edhe institucionet e tjera edhe në nivel rajonal, apo qendrat e zhvillimit, drejtoritë rajonale dhe arsimore, një dokument i cili përcakton komponentët kryesor që kërkon gjithepërfshirja e çështjeve të fëmijëve me aftësi të kufizuar në programet që institucionet sipas sektorëve përkatës zbatojnë. E thënë më thjesht është që në të ardhmen çdo institucion në momentin që është duke hartu një projekt, është duke planifiku një program apo një strategji, ky dokument udhëzues apo le të themi kjo checklist ti shërbej si një dokument ballafaques
me projektin që po zbatohet, me qëllim që të verifikoj se sa projekti që po hartohet do t'jetë gjithëpërfshirës edhe për fëmijët me aftësi të kufizuar. Këto janë standardet cilat janë në dokumenta ndërkombëtare, të cilat do të shërbejnë si udhërëfys që programet e zbatuara në të ardhmen nga bashkia, por edhe nga drejtoritë rajonale apo qendrat e zhvillimit që ka bashkia e Beratit dhe bashkitë e tjera, të mund t'i shikojnë sipas qasjes gjithëpërfshirëse. Edhe një moment tjetër do thoja, në bashkim të gjithë problematikës që doli përgjatë diskutimit, unë e thash më herët që ky projekt prodhoi dhe një produkt tjetër, ishte një raport vlerësimi për situatën e fëmijëve me aftësi të kufizuar dhe gjithëpërfshirjen, më tepër në nivel lokal e fokusuar në 3 bashkit në cilat ne punuam, ndërkohë që në nivel kombëtar pati si synim vlerësimin e kuadrit ligjor dhe sa përfshirës është ai për fëmijët me aftësi të kufizuar. Do të përcaktoja 3 gjetje kryesore, të cilat janë të rëndësishme edhe për këtë panel. Ky vlerësim rezultoi që ka progres në drejtim të kuadrit ligjor, ashtu si edhe kolegët e përmendën, por ka pak financim dhe buxhete dhe zbaturshmëria lë për të dëshiruar. Ajo që ishte risi dhe doli nga dëshmitë e prindërve në këto 3 qytete, ku edhe intervistat u zhvillun, ishte që jemi ende mbrapa në kuadër të ofrimit për shërbimeve të specializuara. Dhe pse jo, ato shërbime kanë kosto ende dhe janë pa përballueshme për prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuar. Ka mungesë informacioni, ashtu si Mirela dhe Bruna e përmendi nga prindrit në lidhje me përfitimet që ato mund të kenë në kuadër të realizimit shërbimeve për fëmijët e tyre, dhe ka ende ishte goxha e theksuar mungesë informacioni nga mjekët specialist apo mjek të duhur specialist për identifikimin e hershëm të fëmijëve me aftësi të kufizuar. E theksuar shumë nga prindrit, ishte përfshirja e fëmijëve tyre në aktivitete social-kulturore, e cila ka kosto, le të themi në kurse të specializuara për të promovu talentet që fëmijët kanë, por edhe në kurse të cilat mund të shërbejnë dhe si terapi, le të themi edhe në not, janë përkundrejt kostove, që prindër ne dim dhe kolegët e din që shumë nga familjet e fëmijëve me aftësi të kufizuar janë vështirësi ekonomike. Doja t'i theksoja sepse këto janë gjetje që shkojnë përtej 3 bashkive. Janë gjetje të cilat ne do t'i rekomandojmë për institucionet nivel qendror, me qëllim që politikat e së ardhmes të reflektojnë edhe këto problematika. Përmenda bordin e prindërve të krijuar nga ky projekt në drejtorinë tonë, dua të citoj që ky bord u përcoll si një arritje e projektit pranë shërbimit social shtetëror, pranë drejtorisë përgjithshme, dhe sot në të 12 drejtoritë rajonale janë ngritur këto bordet e prindërve. Pra ishte një risi, një element shumë pozitiv që solli projekti dhe që u përqafua me njëherë nga drejtoritë e tjera, dhe sot faleminderit Narbi sepse ne funksionojmë të gjithë. Me që jemi në kuadër të gjetjeve, doja ta mbyllja me disa falenderime. Dua të falenderoj drejtuesit e Bashkisë Berat që na mbështesin në çdo nismë tonën, drejtoreshën e shërbimit social që ka qenë pranë nesh, të gjithë kolegët e mi, pasi nuk janë këtu, po ata janë pjesë domethënëse në lidhje me gjetjet e këtij projektit, gjithashtu të gjithë bashkëpunëtorët e mi, nga drejtoreshat, psikologët dhe gjitha me radhë, por dhe në fundit, po jo më pak e rëndësishme, Narbis, që na bën pjesë të këtij projektit dhe gjen tek ne një potencial të mirë për të pasur sa më shumë vazhdimsi dhe zbatueshmëri të këtij projektit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, i ka ardhur fundi kësaj bisede në studio. Kemi folur për të drejtat e fëmijës dhe gjithëpërfshirjen e aftësisë së kufizuar. Unë falenderoj të ftuarit në këtë emision dhe ju uroj shikim të këndshëm të programeve në vijim. Bashkë mirupafshim.